Atëherë të ndëruar kolegë të media, ju njoftoj se transmitimi të dhënave nga vendvotimet po shfaqen normalisht dhe dola këtu për t'ju thënë kolegëve nga media se që janë pritjet konferences, se nuk do të ketë një dalje tjetër nga ana e KSZ-s dhe që të vazhdoni të referoheni webfaqes së rezultateve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, falenderojmë të gjitha mediat për punën e tyre gjatë ditës së sotme dhe do të jemi në kontakt gjatë ditës së nesërme për informacione të tjera lidhur me procesin zgjedhor. Të dhënat në webfaqet KSZ-s do të transmetohen sapo ato të procesohen nga vendvotimet dhe po besojmë që brenda një kohë shumë të shkurtër do të përfundoj edhe shfaqja e të gjitha të dhënave nga të gjitha vendvotimet. Deri më tani janë transmetuar të dhënat nga 75% të vendvotimeve dhe besojmë që shumë shpejt do të përfundoj edhe transmetimi i të dhënave nga vendvotimet që kanë mbetur. Nëse nuk ka dikush një pyetje, numërimi i fletvotimeve bëhet brenda një kohë të shkurtër në vendvotim, por procesimi apo shfaqja e tyre mund të marrë kohë dhe ka një dinamikë në bazë të kryesuesve dhe vendvotimeve, po besojmë që do të arrijmë të shfaqim këto rezultate deri në mesnatë pothuajse tashmë 3/4 atë këtyre e rezultateve nga 3/4 e vendvotimeve që janë shfaqur dhe po besojmë që deri në mesnatë do të përmbyllet transmetimi i këtyre rezultateve. Përkaq që numërimi i fletvotimeve, siç e bëra të ditur, do të thotë përfundon brenda një kohe më të shkurtër. Jo, po besoj që transmetimi i dhënave ka shkuar jashtëzakonisht mirë, ka pasur pak pengesa, por duhet ta kemi parasysh se qasja apo numri madh i personave të cilët qasin në vepfaqe në KSZ ndoshta e ngandalëson funksionimin e saj, por për dallim prej herave tjera, kësaj radhe besojmë që shfaqja e këtyre rezultateve ka shkuar jashtëzakonisht mirë. Faleminderit dhe juve dhe natën e mirë.